Në fakt edhe unë ndaj të njëjtin mendim, unë mendoj që dhe kam pasur mundësi të artikuloj që në kushtet që opozita ishte, shtoj edhe faktin që ka një lloj ndarje dhe fragmentarizimi të opozitës më shumë se herët e tjera. Mundësia më e mirë e opozitës për të pasur sukses sigurisht ishte që ne të bashkoheshim te kandidatët. Shtoj pra të bashkoheshim rreth kandidatit dhe të ishte kandidati figura qendrore. Është më pragmatike, është më rezultative dhe në rastin e kandidatëve të opozitës do të ishte edhe më, si thua, më rezultative për shkak se në gjykimin tim kandidatët e opozitës për irës vërtetës po ti marrësh përballë atyre të majorancës, të paktën në kryeqendrat kryesore janë njerëz me profil shumë të pastër, po edhe më të lartë politik. Kjo gjë nuk ndodhi dhe të rriqeshe nga pra ky interes të rriqesh nga ana e zotit Rama që kishte këto disfavore, ishte kuptueshme, por unë nuk kuptova sepse të njëjtën gjë bëri edhe pala tjetër. Pra, edhe pala tjetër që në gjykimin tim duhet kishte interes të vinte kandidatët në qendër të fushatës së saj, nuk e bëri këtë gjë, por në qendër të kësaj fushate ishin praktikisht zoti Berisha dhe zoti Meta. Sigurisht ne tani jemi në fund të fushatës, e kemi nuk kemi më mundësi si thuash të analizojmë këtë gjë. Kjo është një fakt i kryer. Opozita në gjykimin tim ka një mundësi të artë në proporcional, sepse opozita ndryshe nga qeveria e cila është blok, është unifikuar, ka fityrën e Ramës, ka edhe fityrën e qeverisjes, në votën proporcionale, pra për këshillat bashkiak ka shumë adresa opozitare. Të gjithë personazhet që ju keni shfaqur në ekran, për irës vërtetës janë të gjithë opozitar, pavarësisht se fillon nga spektri i djath konservator të zotit Shej me Aleancën Progresiste LJK dhe përfundon tek zotit Qori që është një imajt i thekur dhe i plot. Dhe por ama, përbashkëta është që janë opozitar. Janë të gjithë opozitar dhe spektër shumë i gjerë, ofert shumë e gjerë dhe në këtë gjykim unë them që në votën proporcionale opozita se në fund vota proporcionale do të bashkoj votat e të gjithë këtyre personazheve që janë opozit.